Qa shumë shpjegim I mirë. Unë kom rinë 1994-ën, kur ka deg të paki. Unë s'kom rinë si jom rritë me të pak. Unë e kom një muzikat, për nuk e kom pa të rukëtimin që e ka. Unë jom rritë me epokën e katilit, me epokën e pintave, me epokën e zinit. Me... Kej që jom të shtash, nuk me me thonë të paki. Okej, të paki o legendë. Këtë botën, edhe unë e kuptaj, ja kom një muzikat, po nuk ja kom pat atë rrugën që shme thonë atë... Nuk e ndjenë që shë ndjenë këta që e kam përjetu kone ti. Po, që ajo është shumë tjeshtë, është shumë lafi tjeshtë. Unë nuk e kom thonë për ato, asë për këta, unë e kom thonë për vetën teme. Se unë qashtu Nina, edhe qashtu e kom thonë, që tash... Ajo ka prejkë ma shumë se shumica e shtrive, ju prejkë e senë, se shumica e gjeneratës teme din shumë mirë. Po. Unë se kom bo për asë se unë e kisha përmend 100 emra tjerë më konë qashtë. E qëfar mendimi ki për unë i katilin? Legend. Do me thonë pëlqen. Normal. E me qëro...